raporti eksport-import është diku 1.8, deficiti tregtar shkon rreth 40% të brutoproduktit vendor. Kjo është situata të cilën e kemi trashëguar se ndryshojmë dot për një herë. Kjo është deklarata e kryeministrit Kurti ditë më parë në kontekst ku shifrat e larta të importit i cilësoi si ndër faktorët që ndikuan në ngritjen e çmimeve të produkteve ushqimore. Mirë po, si pas të dhënave të fundit nga Agjencia Statistikave, në vend janë shtrejtuar dukshëm edhe ushqime të cilat i prodhojnë bujqit vendor dhe nuk ka shumë nevoj për import. Nga 38 cent sa kushton të kilogrami patateve tetori në vitit 2020, tani kushton 63 cent, afro 100% më shtrenjt. Ndërkaq edhe vezet si ushqim bazë në tryezën e qytetarit, nga 2.39 sa kushtonin 30 cop në vitin 2020, tani kushtojnë 2,74 €. Si pas ulumtuesve nga Instituti për Politika Zhvillimore, kjo gjëndovë për arsye se disa tregtar për ingrisin çmimet për mes marveshjeve ilegale. Për një natë të caktuar, çmimet rriten në mënyrë të organizuar për sektor të ndryshëm, që e shkel drejt për drejt ligjin për mbrojtjen e konkurencës dhe për këtë i kemi bërë thirrje edhe Agjencisë së Mbrojtjes së Konkurencës, por edhe Qeverisë së Kosovës dhe mekanizmave të inspektimit që të kryejnë pra aktivitetet të monitorimit të tregut të Kosovës dhe të ndalojnë këta tregtarë të cilët po e shfrytëzojnë këtë krizë. Se mund të ketë marrëveshje ilegale mes tregtarëve e deklarojnë edhe nga shoqata e konsumatorëve. Gjithmonë ekziston mundësia e marrëveshjeve, edhe marrëveshjeve perfide në distancë ose virtuale, të cilat nuk mund t'i detektojë Agjencioni i Konkurrencës. Dhe kjo është edhe më rrezikshme. Këto marrëveshje inteligjente që i kalojnë kapacitetet e Agjencionit të Konkurrencës. Tash kur ngritja e çmimeve të produkteve ushqimore është duke vazhduar, autoriteti kosovar i konkurrencës nuk mund të jetojë kompanitë në sektor të fundit i shtrenjtojnë ilegalisht produktet. Meqë komisioni të këtij autoriteti ka skaduar mandatin në qershor dhe i riu nuk është emëruar ende nga qeveria dhe kuvendi.